motherfucker. Si do ishi bo, larga njëri tjetri unti. Tu do gju qëfar ton. Hajde! Jo e kesh nuk është. Jo Kur? Kur të hevlin posht. A e marme kur ishi bash. Kendo, ta e marme. Sa t'kom t'asht, un t'y s'ho minut. Ta e marme, ne të ty, në një pik në shoj. Ku të javre, të skut keshko, t'asht një kusht të mësoj. Ajde, rrdake një pik një qëm. Vështirë me qëllë pëmi. Pune me nëmë, vete me dhëmë. Hej, me u, ska, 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 ska. Se u tanës, tra, ta, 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 ta. Jo e tjesh nuk është. Kur? Kur të hedhin poshtë. Ka e manë me. Shaloje këllu, ta e man me, sa t'kom t'asht, un t'y shto minut. Ta e man me, ne të dy, në një pik në shoj. Kujtoja vetës, ku t'ke shko, t'ashtin kusht të mësoj. Kusht! Hej! Pire gjeri këtë gjitha! Kush të mësoj.